Me një talent mahnitës, ajo mundet shumë lehtë ta bëj dikën të duket krejt ndryshe. Këtë e bën me anë të vizatimit në fytyrat e njerëzve, e të cilat duken shumë reale e të besueshme. Ardonita Hyseni është një artiste cila ka aftësi të krijoj grime për Halloween, figurat të ndryshme, por edhe përgatitjen e personazheve për filma. Ajo ka thënë se ka kohë që ka filluar të aplikoj këtë lloj arti. Faktikisht unë kam fillu kur kam qenë pak ma e re, në shkollë të mesme, me shoqe kur delëshim qështu për Halloween edhe për kësim, do kjo shumë interesant. Jam interesu edhe ma herët për grimin teatral se kom pa në për YouTube, videos e këto që pe i qesin, edhe më ka bu shumë për shtypje, edhe kom pas qef me provu vetë. Po mundësia vetë me ka qenë për Halloween, se nuk mund është me qësi grimi veç me dalë kështu gjatë ditës. Edhe e kom provu një herë për Halloween, e se s'ga bëj vitin 2012, diçka ka qenë një party të kjo pjesa e bërë ramizit mrapa, dhe ka qenë ashtu obligative me pas kostume. Edhe unë kom shku si Terminator, një farë, do me thonë, improvizime. Edhe përshka kështë si kom pas shumicën e produkteve që duhet mi pas për me realizu një qasi grime, dhe mu ka dasht me improvizu, kom përdor kësi vaks të flokve që i pekan me shkojtë. Çdo gjë varet nga pamja që dëshiron të arrij. Sa më e komplikuar figura, aq më shumë kohë merr. Nëse qëllimi, nëse çaja që bëdon me boti është grim teatrale dhe ka të bëjë me prostetik për shembull, siç janë këto prerjet, vrimat e plumbave ose një person i vdekur, ato marrin shumë më gjatë, normal. Sa më e komplikuar që të është, sa më e madhe që të është projekti, më i madh që të është projekti, më është gjatë i duhet. Mirë, po për shkak se ato produkte nuk po kam mundësinë me i vlej, se edhe as me i porosit online, se nuk vinë, se shumica janë produktet langshme, cilat, do me thonë, nuk i transportojnë edhe nuk i binë dhe rinë Kosovë. Unë po mirë nama shumë me këto body painting, që është me ngjyra, me vzatu, me kriju iluzione optike, e ato nuk marrin shumë gjatë, marrin dhe rinë 5-6 orë, nështë ta ma e komplikumja. Edhe pse ka dëshirë të eksperimentoj me këto ngjyra, ajo ka zgjedhur figurat e saj të preferuara. Pjesa me pëlqyme është ajo efektet speciale që janë me prostetik, me latex e me ato. Mirë, po përshka kështë po kam mundësin me i ble një herë për një herë, besoj që në të ardhmen do të bëj. Tash po mirë nama shumë me body paint. Do me thonë me që si ngjyra që janë speciale për lëkur edhe për trup, edhe po mundona me qasi me kryu. Ajo gjithashtu transforman edhe karakteret të dashur të filmave. Personazhet e para që i kom bu kanë qenë këto si superherojnë edhe kësi villains që janë të filmave Marvel. Po ka dhe improvizime kështu. Kryesisht unë mundona me repliku ose me improvizu diçka që ka bu një artist tjetër, për shkak që prej shasaj njësë është inspiruar që atë mas ne i bënd diçka tjetër. Pa dyshim se i rëndësishëm është lloji i ngjyrës që e përdor, e cila nuk duhet të ndikojë në lëkurën e njeriut. Kom pa shumë këto artista që përdorin për shembull ngjyra që janë për me ngjyros, për me pikturu kështu në pëlhura, i përdorin lëkurë. Ajo kom edhe unë kom përdor më herët, mirë po ajo din të disa njerëz me pas reaksione alergjike. Edhe do me thonë nuk është e parapame për fytyrë, ajo thahet edhe qahet. Çdo grim teatral që bën, është pothuajse përpjekja e saj e parë.